Live from Tirana. Live from Tirana. Ideja që ndron këtu që në Peshore ka shumë planet, të ka, është Merkuri i kundërt në Peshore, që ka të bëjë direkt me komunikimin dhe me arsyetimin. Në momentin që është i kundërt, kërkon të rregullojë ato gabime që kemi bërë në marrëdhëniet tona më të ngushta dhe tenton t'i rregullojë. Tani sa do jemi të zgjuar që të paktën, se është ndoshta shumë astrolog mund ta kenë thënë deri në datën 18 që ndron i kundërt Merkurit. Ne të ekulibrojmë dhe të sqarojmë marrëdhëniet do ishte mirë. Por ka të bëjë edhe me një fash sociale. Domethënë Peshorja kërkon harmoni, bukuri, marrëdhënie sociale, ta duam tjetrin, të na doj ose t'ja ndihmë nevojën tjetrit. Ose nëse janë ndjejmë nevojën t'ja themi. Pra do kemi më shumë dashuri, do jemi më social këtë muaj. Do kërkojmë ta kërkojmë tjetrin, domethënë do duam ta kemi tjetrin ose të gjejmë atë bon sensin brenda nesh për të rregulluar marrëdhëniet në përgjithësi. Super. Okej, okay, super fare. Po. Merr të pyes pak se sigurisht të dihet që është muaj i Peshorës. Po shenjat e tjera me të drejtë. Ç'a ndodh? E nisim pak nga se cilja shenjë. Po, vetëm këtu jemi për një parashikim. Po, vetëm lutem më afrosh pak mikrofonit. Po, ti afrohem mikrofonit patjetër. Është. Lirisht e gjithë vëmendja tek ty. Po do të thuash pak, dua një gjë të mirë. Tani, po e nisim nga dashi sepse ata janë dhe shenja e parë dhe nuk mund ta nisim nga peshqit, që janë shenja e fundit. Po ne mund ta bëjmë dhe ashtu. Mund ta bëjmë se fundi takohet me fillimin dhe gjithmonë aty ku është fundi është dhe fillimi. Por dashët në fakt i kanë shumë planet përballë dhe kanë Peshorën përballë, kështu që tendenca e ekuilibrimit është si një detyrim për dashët. Dhe këtë kohë ata kanë si për detyrim të rregullojnë marrëdhëniet në çift njerë që mund t'i kenë të komplikuar ose bashkëpunimet. Por do thoshja për dashët, përveç rregullimit duhet të shikojnë me detaje kontratat, marrveshjet, firmosjet, marrëdhëniet nga e kaluara që janë tensionuar dhe kjo është një periudhë e rëndësishme për t'i ekuilibruar këto gjëra. Nëse e kalojnë me sukses të periudhë dashët, atëherë eliminojmë divorce ose i bëjmë më të qeta, eliminojmë kontratat vështira ose nuk nënshkruajmë kontratat të cilat mund të kenë efekte të vështira më vonë. Okay. Meri, çfarë është diçka që mund t'i trishtojë? Dashët, po shumë shpejt. Në këtë periudhë. Ëh. E gjithmonë mund të trishtojë fakti që ata nuk do kenë dorën e parë në të gjitha veprimtaritë ose llojet e marrëdhënieve që do duan të krijojnë në këtë periudhë. Pra, jo, nuk do varet çdo gjë nga dëshira dhe iniciativa e tyre. Pra, pikërisht, e kanë marr pak stafetën të tjerët, ata që janë përballë tyre, dhe kështu që dashët, duke qenë se nga shenja më egoiste ose shenja e fillimit, ata duan të veprojnë të parë, do ndjejnë këtë përballje që i vetëm në këtë kohë nuk mund të bësh gjë, kështu që kjo do jetë dhe pika e dëshpëruese aty. E kuptoj, e di pse të pyes, sepse tani vjen Sad Boy nga Rehab featuring Jonas Blue. Ne jemi rikthyer përsëri bashkë, i vazhdojmë që të qëndrojmë në studio me Meri Shehun. Meri, tani ka ardhur momenti të shkojmë te shenjat e tjera dhe tashmë ka radhën Demi apo jo? Ka radhën Demi sepse muaji tetor është një muaj shumë i rëndësishëm për punën e tyre, për përditshmërinë e tyre, diçka duhet të rregullojnë në rutinën e tyre. Sepse ndjejnë që në të shkuarën kanë bërë gabime ose janë shumë të lodhur dhe diçka duhet të marrë një rregull, një prioritet. Qoftë me njerëzit me të cilët punojnë, qoftë me kushtet e punës, qoftë me një ndryshim pune, qoftë me një rregullim kontrate dhe këtam, por edhe me shëndetin sepse nuk ndjen fort të kënaqur kohët e fundit. Atëherë çfarë duhet të kenë parasysh? Ndryshime punësh, hikje nga puna, fillim pune të re, jo. Për momentin, okay. Pak të ndihmë nga mesi i tetorit. Shiko, mund të dali përpara kjo tendencë që duhet të bëjë një zgjedhje. Do thosha duhet ta mendojnë mirë deri nga mesi i tetorit dhe të shikojnë mirë marrëdhëniet me njerëzit me të cilët punojnë në punën e përditshme, aty ku kanë punën e tyre dhe udhëtimet që kanë në lidhje me punën. Nëse kanë udhtime dhe tendenca që duhet të lëvizin, unë do doja të ishin më të vëmendshëm, më të kujdesshëm, dhe të vëmendshëm dhe në investimet që mund të bënin për makina, kompjutera, mjete pune, të cilat kanë bënë me elektronikën, ose me pjesën e komunikimit, që ka të bëjë me punën e tyre. Prandaj thash edhe me shëndetin. Megjithatë, çështjet e shëndetit janë shumë të paqarta këto kohë. Për demët, këto ekzaminime të paktën deri në datën 15 tetor nuk dalin të sakta ose janë konfuze, kështu që nuk duhet i marrin të gjitha
shumë seriozisht që në fillim. Një këshill që mund të jap është se si mund të bëjnë kujdes për post gjithçka ajo që the. Çfarë është diçka që mund të jetë themelore për ta ose ku diu? Mos të këmbgulin më shumë se sa duhet në një gjë që nuk e kanë të qartë, okay, ose kushtet nuk i kanë domosdoshmërisht të përcaktuara mirë. Megjithëse mund të kenë një dëshirë shumë të madhe, un them që këmbgulja e tepërt në një moment konfuz mund të jetë gabuar. Mund të jetë shumë e gabuar për demo dhe mund t'i nxjerrë në një rrugë pa krye. Mhm. Jam kurioz të di për shenjën tjetër. Për binjakën. Dhe këtu më rri mirë. Do doja të rria mirë në fakt se i bie ajo shpreha tash i fshati digjet edhe binjaku krihet. Po kshu i bie në thelbe gjithë parashikimit e tur, se do merren shumë çështë të tyre erotike. Do të thonë Albana, nëse na dëgjon. Kemi shumë kolegë në fakt. Atëherë keni kujdes nga kolegët binjak në këtë kohë, sepse mund të nxjerrin edhe pasionet e së kaluarës, ose mund mos kenë mbaruar punë me të kaluarën, ose të duan të rikthehen dhe njëherë të kaluarës, ose disa nga njerëz nga e kaluar mund të duan të rikthehen edhe njëherë në jetën e tyre. Por e di kush më pëlqen që është një tendencë rregullimi e asaj që ka shku gabim, që nuk është rregullu, që nuk i ka stabilizuar në fushën e ndjenjave. Kështu që shumë binjak në këtë aspekt do marrin mësimin e duhur, por edhe do bëjnë rregullimin e duhur që pastaj të jenë open dhe shumë të mirë në nëndorë. Do t'jenë më të mbarë. Më të mbarë në nëndorë, pastaj për të kaluar nga tetori në nëndorë, që nëndori do jetë më me fatë për sa i përket jetës tyre personale. Edhe ta mendosh, binjakët që janë shumë të pavendosur, imagjino, të hënën shkojnë tek ishi dhe të mërkurën kthehen tek një person i ri që o duket si ishi. Ja, të gëzuar. Konfuzitet tashmë do rregullohet, sepse do peshorja kërkon ekuilibrim. Por edhe do sqarohen mirë ato kërkesat e tyre të partnerëve, të ishve, të mosishve, me idenë që këtë rregullohet një herë mirë kjo pjesë të paktën në këtë fazë të vitit ku jemi. Në një datë specifike që do ta kenë me fat? Binjakët gjitha datat. Gjitha datat janë dysha ata. Në mos njëra, një rrugë, një rrugë. Mund duket një nga shenjat më me fat është tamam tipike e fshatit. Po. Jo, e fshatit se binjakët njihen si shenja inteligjencës, mm-hmm, e komunikimit, janë. Por njihen dhe si shenja adoleshencës, nuk rriten dot binjakët. Po, gjë e mirë kjo, kanë atë sindromin e Peter Panit, ngelen gjithmonë fëmijë. Kështu që as mos i merrni shumë seriozisht, por as mos i lejoni që ta bëjnë jetën tuaj rëmuj më shumë se sa duhet. Ah, sa bukur. Tani jeni një shenjë ime e preferuar, jo se jam vetë, më kupton. Je çeke vetë, prandaj gafolja. Edhe ndërkohë po më thosh se do e pyes merrin vetëm për shenjën time. Gafolet janë të çuditshme, sepse gafolet janë në thelb shumë delikate, por kanë atë guaskën shumë të fortë. Dhe kur futen atë guaskën e tyre ose mendojnë se janë futur guaskën e tyre, nuk i çan dot. Dhe prandaj janë introvert, do të thuash introvert janë, të brendshëm shumë, por e kanë guackën shumë të fortë. Jo se nuk thyet ajo guacka, por që duhet thyer me një mjeshtëri, jo me forcë të paktën. Por çfarë guacke kanë këtë periudhën e tetorit? Ku e kanë tendencën nga shkon guacka? E dini që gaforet e cinanash. Nuk e cinas para as. Atëherë kanë të çështjet familjare në shtëpi, marrëdhëniet me njerëzit e afërt, motra, vëllezër, nën, bab, kushurin, bashkëjetues. Gjitha këto duhet të harmonizohen ose sqarohen, ose në një biznes familjar që kanë me këto persona, ose në një ndërtim, ose në një ndryshim vendi, shtëpie, qyteti, lagje, ndoshta edhe kontinenti, ndoshta edhe shteti. Të gjitha këto do saktësohen mirë deri në mes të tetorit. Kjo tash do ketë ndikim në karrierën e tyre, sepse e lë pak mbrapa karrierën ose problemet nga poshtë nuk i lën gaforit të ecin dhe të triumfojnë larg. Kështu që unë shikoj një çik tetorin një muaj të poshtëm. Por që pas muajt pasardhës do flasim. Për moment se mund shkojnë më poshtë. Po jemi pak poshtë, nga mesi e poshtë për sa i përket problematikave. Përgjithsisht kur Meri bën le të themi parashikimet e saj, kur jam nga televizori them, më thoj për punën. Për punën tash. Le të themi se të paktën karriera nuk favorizohet këtë muaj sepse nuk do keni kohën e dur ose energjinë e dur për të marr vendime të rëndësishme karriere. Do rregulloni një herë bazën tuaj, si themi bazën, shtëpinë, atë ta banin, marrdhëniet aty do shikoni mirë ose do dalin çështje që ju do t'ju marrin kohë
në për të marrë me çështje që kanë të bëjnë me shtëpinë, familjen ose gjëra më personale mm-hmm. sesa kanë të bëjnë me karrierën. Motra dhe vlezër gaforre, morët vesh, mora thuaj. Ta merë një mirë. Kujdes. Mirë, shkojmë me njërë tani të shenja e Luanit. Shkojmë të Luanët që janë me fatë mbas datës 7. Mbas datës 7. Sot jemi data 4, të presin dhe një 3 dit, Luanët. Të 3 dit para datës 7, do kënë ca keqë kuptime në mesajë, në komunikim, në për telefona, në për plane. Do të vënohen planet ande i këte. Dhe të ndje një qikë të ngarkuar psikologikisht, se kur pengohet një gjë normal ndje si pezo, si mërzitor. Mbas datës 7 fillojnë dhe u hapet gjendja emocionale otike jashmase dhe si të themi kjo gjendje e mirë personale e sheshon disi këtë keqkuptimin ose këto fazat jo të qarta në lidhje me planet, rrugtimet ose mesazhet dhe komunikimet. Sqarohen edhe keqkuptimet që kishin para datës 7. Do të thotë, sqarimet do bëhen ndoshta deri nga mesi i 7 i tetorit, më falni, por ana e mirë emocionale erotike, do ngrihen më në qef, më në humor, se futet afërdita në shigjetar, do t'i bëj që të mos a përjetojnë keq, si të themi. Edhe kur janë Luanët në qef, gjithë bota është e tyre. Ose si kur i fshin me gomë, ato gjërat e tjera. Unë, si Meri, nuk shkoj fare mirë me Luanët, dhe më vjen i natë një njerë kur flasë mirë për Luanët. Luanët detyruar, ta dhe. Kemi që jetë preferuar. Ja. Dhurata, we cut this. Dhe se Luanët që nuk Luani është një njëri që bërtet, është në qëndër të vëmëndjes, është egoist, është ai që do të pjeri në syë ashtu, kurse ne ake i pëtë jemi pikërisht e kundër të atyre, po jemi më në fshetësi, më kemi të bëjmë me egoizmin e brëndshëm shpirtëror, jo atë të dukshëm, adhurimin e hapoj. Pra, më mirë egoizmi i brëndshëm se sa i jashtëm. Të luash bukur i thon kësaj. Do të shkojmë tani tek luajmë, qenëse po luajmë nga Alar Bandi, rikthehemi pas pak me Merin, se kemi mjaftueshëm për të folur, po dhe sigurisht do vazhdojmë të luajmë akoma më bukur. Kush është i zgjuar i kupton vet ku i ka defektet ke shtëpia. The announcement, sex drugs, rock and roll nga Jeezy. Jemi sërish bashk dhe tashmë e kemi lënë tek shenja Virgjëreshës, edhe të gjithë shenjat e Virgjëreshës që po na dëgjojnë në këtë moment janë merri shpejt nxito si sungopën morr për shenjën tonë. Si sungopën morr gjithë muajin e kishin të tyrin. Prap duan. Tash do merren thellësisht dhe tërësisht me çështjet ekonomike. Po jo vetëm me çështjet ekonomike, po dha me atë gjë që pretendojnë të marrin në jetë. Pra, është momenti që duan të marrin. Të marrin atë çfarë kanë punuar dhe çfarë mendojnë se meritojnë që të marrin. Që ta marrin këtë gjë, duhet të sforcohen edhe pak ose të bëjnë edhe ca veprime të zgjuara ose të rregullojnë edhe ca gabime që kanë bërë në të shkuarën, paktën deri nga mesi i muajit tetor. E sigurt është që do marrin. Por deri nga 15 tetori nuk i garantohet që kjo maje do jetë më fillt e qartë, plotësisht e tyre, do jetë me pengesa. Duhet të bëjnë një kaos. E bëjnë se bëjnë, bien, nuk bien, ama deri me datën 15 do bëjnë akoma sqarime dhe gullime, pra flasim kryesisht për çështjet ekonomike dhe për atë çfarë duan të marrin në një aspekt personal. Po nga ana dashurore? Ja, këtu kjo ishte. Përsëri, kjo ishte. Atë ekonomia me dashurinë shkojnë shumë paralelisht në këtë kohë për Virgjëreshët, pra, dhe ajo çfarë mendojnë se u përket. Okay. Ata duan ta marrin qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin personal. Dhe këtu do ecin paralelisht në të dy e këto aspekte një lloj deri në mes të shtator. Super. Shkojmë tani te peshorja. Është shenja që ka ndikim tek gjithë shenjat. Është dominantja në këtë periudhë, është dielli aty, është Marsi, kemi thënë që kemi edhe Marsin në shenjën e peshorës, planetin e luftës, planetin e energjisë, që përdor dhe diplomacinë. Por përdor edhe luftën dhe po dëgjojmë edhe luftra ças po ndodh, jo po as ndej këtë kriza, jo po këtë kriza, jo po ça po bëhet, s'po marrim vesh. Por peshorja mundi balancoj. Peshorja tenton ti balancoj me diplomaci. Gjithmonë. Dhe në jetën e vet personale, pa kaluet e jeta sociale dhe më e përgjithshme e peshorëve, në jetën e vet personale do rregulloj një herë gjërat e veta. Peshorja, nga tresat që ka pasur me ligjin, me punët, me jetën personale, me regullimin e vetë, me lukun, me prezencën, me fjallën, me komunikimin. Gjitha këto janë një fazë
shumë të rëndësishme për të reguluar, për të sqaruar dhe për të ekuilibruar. Kështu që peshorja do ekuilibroj veten, ndërkohë pastaj do dali të ekuilibroj edhe të tjerë. Dikush nga e kaluara përpiqet të prishë punën ose një ngjarje nga e kaluara është rikthyer përsëri si çështje dhe peshorët duan ta sqarojnë. Do t'i brejmë dhe ndetë të tjerët, pra shenjat e tjera, këto karakteristika të peshorës këtë muaj. Nëse ju keni marrëdhënie me një peshore, do ta shikoni që dhe peshorja ka disa kontradita ose sqarime për të bërë me veten, me nga e kaluara ose ndër marrëdhëniet që të dali më e qartë, më e sigurt përpara. Kështu gjithata që kanë marrëdhënie me peshorë do ta ndjejnë këtë gjë. Okej. Nga çfarë duhet bëjnë specifikisht kujdes peshorët? Nga thashë themet dhe nga rruga e gabuar për të zgjidhur ose për të ekuilibruar një problem. Se mund të futet në shumë konfuzitete, në shumë gatresa, mund të duan qëllimisht ta ngatrojnë me shumë idera, kështu që lëmshin, si të themi, duhet ta zgjidhi vetë. Duhet ta zgjidhin vetë. Është bërë një lëmsh aty, është një lëmsh, por është për mirë që duke u zgjidhur do çlirohet dhe peshorja nga ato lëmshe që është lëmshet që ka para vetes vet. Do shkojmë te një shenjë që se ku e kam dëgjuar, se ku ta krevi. E kam edhe për ballë, e kam edhe anë. Ti kujdes. Kur të rrethojnë akrepët. Çfarë ndodh kur të rrethojnë akrepët? Çfarë ndodh? Je të pickon i mbaruar. Që akrepi e kryen veprin e vet deri në fund. Po po. Kështu që fota furisë. Që ti jemi të qartë, si kemi DJ Dangon edhe Merin vet. Ça kombinimi DJ dhe as. Më thuaj pak Mer, së pari nga çfarë do të bëjnë kujdes akrepët dhe më pas se çfarë do të bëjnë? Akrepët marrin ca mesazhe në subkonsciencën e tyre që i lidhin me jetë nga e kaluara, me persona nga e kaluara, me karma nga e kaluara, me punë të paregulluara nga e kaluara, apo dhe me gjendje shëndetësore të paregulluara nga e kaluara. Unë do ta përmbledhja me një psikologji e cila është e rënduar, e ngarkuar dhe që të çlirohet duhet të sqarohen disa situata të së kaluarës. Do thoni ju, a do ishte mirë të merrej akrepin në këtë kohë me të kaluarën? Unë do thosha që nuk do ishte dhe aq mirë që të zhytej të e kaluara. Madje duhet të gjente, është si ajo varka që ka ngecur në një vorbull uji, duhet të gjente rrema më të fortë për të dalë nga kjo rrymë uji e fortë që e tërheq thellë ose e tërheq mbrapsht. Ose duhet ketë krah të fortë ose rrema të fortë për të dalë dhe për të lundruar kundrejt rrymës për të shpiruar. Pra dojnë një më i vështirë për akrepin. Psikologjikisht i vështirë, por nëse çlirohet, atër gjëra do ka fituar një sfit, pastaj ka fituar një sfit dhe ka kaluar në një stat më të lartë. E ka sfit personale me veten? Me veten, po dhe me kundërshtarët. Ah, okay. Mund të ketë shumë kundërshtarë në këtë periudhë që mund të sfidojnë, ose mund t'i marrin kohë me gjëra që... Po, e dina ata që po meren me një akrep që të thumbon. Por, edhe mund të përfitoj nga gjëra që si ka kapur në të kaluarën, që si ka dhënë rëndësi me të akrepi, pra dhe që duhet ti shikoj me sy më analitik, më me perspektiv. Për shumë, disa mundësi, disa shanse që janë dhe një jetë me punën me gjërat, nuk i ka kapur si që duhet, nuk i ka vlerësuar si që duhet, dhe jepet mundësia edhe njerë ti rilexoj, ti rishikoj. Që që akrepër hulumtoni dhe studioni këtë muaj. Pastaj gjërat do shkojnë mirë. Shkojmë te shigjetari. Te shigjetari tashmë. Oh, me shigjetari. Unë nuk kam njohur asnjëherë një shigjetar në jetë dhe jam shumë kurioze të di. Është gjë lumturia më e madhe të kesh një shok ose një mik shigjetar, sepse e ke gjithmonë në lëvizje, gjithmonë në optimizm, gjithmonë me të qeshura, gjithmonë në grup dhe gjithmonë me ngjyra. Kështu që ai që ka një mik ose një shok shigjetar do jetë i lumtur. Por mas datës 7 futet dhe afër dita në shenjën e shigjetarëve, kështu që shigjetarët mas e mund mos jenë vetëm miq dhe shok, por do duan të bëhen dhe erotik. Partner më personal. Zakonisht në marrëdhënie ndërpersonale unë nuk do t'i preferoja shumë shigjetarët sepse janë shumë të hapur ose duhet të ketë një partner që e respekton lirinë e tyre. Jo se tradhtojnë,
por se duan hapsirat e tyre të lëvizin, të udhëtojnë, merr me kultura të huaja. Kështu që nëse gjendet një partner që respekton këtë natyrë të tyre, bujrom do thonim që janë çifti ideal. Mund të jetë imagjino një çift ideal. Binjak dhe shigjetar tanin tetor, ë, Eros in kulm. Po po. Eros in kulm, po, binjak dhe shigjetar zakonisht bëhen shumë çift dhe shkojnë, por kemi atë Merkurin e kundër që të dy palët nuk i lejon të shprehen deri në fund ose i nxjerr nga një pengesë rrugës. Megjithatë, unë do të thosha që shigjetarët fillojnë mbas datës 7 një periudhë më erotike, më të këndshme, me më shumë oferta, qoftë në jetën personale, qoftë në lidhje me punën, me, domethënë më të pranueshëm. Kështu që do shikojmë një marrëdhënie pa kujdes me çështjet ligjore ose vonesat e udhëtimeve ose dokumentacionet, se jemi në periudhë Covidi, e bëri se bëhe vaksinën. E gjërat të tilla. Na duhet që të merremi edhe me këtë çështje për diskutim. Por shikoj një muaj relativisht shumë të mirë për shigjetar. Super, një lajm mirë për shigjetarët. Por njëkohësisht të lirë edhe të pavarur janë edhe ujorët apo jo? Jan briciapët një herë para. Jan briciapët, se mbezi po pres të shkojë të shënjë. Briciapët do merren shumë me karrierën, me punën, me pozicionet, me emrin, mund të përgojohen, mund të përfliten, një herë mund t'i heqin, një herë mund t'i vënë derisa të stabilizohen. Kjo gjë, këta brigjapo duhet të kenë kujdes në marrëdhënie me PR-ët. Është shumë e rëndësishme kjo. Zakonisht brigjapot punojnë shumë edhe. Punojnë, po ka nganjëherë marrëdhëniet me prorët mund të keq për mund të keq informacione, mund të keq kuptime, mund të keq kuptime ose duan të vënë një tjetër në vend të brigjapëve ose brigjapët duan të provojnë një teori tjetër ose të bëjnë një kontratë tjetër ose kanë një vizion tjetër. Të gjitha këto do përplasen të paktën deri në mesin e tetorit dhe brigjapët ta kanë pak të vështirë ta shikojnë veten e tyre të ngritur atje ku duhet. Por gjithsesi nuk duhet marrim vendim. As të ikim nga puna, as të ndryshojmë pozicionin, as të marrim një pozicion të ri, të paktën deri në mes të tetorit. Dhe as të martohen jo. Dhe as të firmosin një kontratë celebrimi. Shiko, dasëm mund vend bëjnë të kërcejnë të gëzohen. Jo me firmë. Firmën mos ta vënë akoma. Nëse mund pendohen, ë, nga momentin në moment. Mund të dalim për. Pastaj për ujorët, po, jemi në një moment dhe për ata çlirues, është viti i tyre akoma. Mbas datës 18 çlirohen dhe nga Jupiteri kundër, që është në shenjën e tyre, Jupiteri do t'i japi gjithë hapësirat për të vepruar deri në datën 18 të kundërt, katër verën i kundërt. Tash mbas datës 18 do të çlirohet Jupiteri, planeti i fatit në shenjën e tyre, kështu që gjithë ato punët që si kanë bërë gjatë gjithë këtij viti thëriten që për një periudhë një mujore gjysmë, dy mujore të vepruar ti shpejtojnë to, sepse kjo është faza e përfundimit të projekteve më të rëndësishme të tyre që mund të rikthehen mbas 12 vjetësh prap këto mundësi. Kështu që ujor të jeni të vëmendshëm, të shikoni çfarë mund të bëni, pavarësisht pengesave ligjore, udhëtimeve, kualifikimeve që mund të dalin me probleme, por shikoni edhe një mundësi kualifikimi më të mirë ose në lidhje me studimet ose piketoni një vend të huaj ose ku keni dëshirë të shkoni, të investoni ose të lidheni me një partner jashtë, sepse del më shumë kontakte me jashtë sesa me brenda. Brenda. Sa herë që unë i them shoqërisë time që ujori ka është shenja më me fat për gjithë vitin dhe shoqëria ime thot ujori është gjithmonë me fat. Ujori me fat, sepse ujori ka një inteligjencë, është dy janë shenjat më inteligjente të zodiakut, është ujori dhe akrepi. Ujori e ka nga inteligjenca, nga lartpamësia, arrin të shikojë përpara në kohë të tjerëve. Kurse akrepi e ka nga DNA që e ndjen në qelizë ato çfarë do ndodh, pra e ka në DNA në zgjuarsinë. Ujori është lartpamës, bën gjëra të reja, gjëra që të tjerët i kuptojnë me vonesë, është gjithmonë një hap para të tjerëve. Kështu që prandaj edhe quhet ujori me fat. Nëse ti je gjithmonë një hap para të tjerëve, normal që ti bën ndryshime, sjell ndryshime dhe jo më kot është quajtur shenja e ndryshimit, e moderimit, e reformave. Shumë nga njerëzit më të njohur që kanë bërë reformat më të mëdha në botë ose shkencat më të mëdha kanë qenë ujor. Doni më për Belulin.
vjen kur vjen puna ke emocionet, peshqit për mendimin tim mbajnë fatalisht, janë fatalisht. Mbajnë kurorën. Duan diku të mbahen. Kjo është pika më e dobët të tyre. Nëse peshku nuk mund të jetojë poshtë mbaj dot diku mbas një besimi ose mbas një arti ose mbas një njeriu ose mbas një gjëje që ai e quan si të rëndësishme në jetën e vet. Nëse peshkun e lë, ai ikën rrshet dhe nuk dihet, bëhet sipas ambientit ku është. Ambienti mund të jetë i mirë për fat, po mund të jetë i keq për fat. Kështu që peshku është gjithmonë dhe përballë një vendimarrje, peshku gjithmonë shmanget. Që një peshk të marrë një vendim duhet ta kapësh fort për krahësh. Ose duhet t'ia kryesh ti vendimin. Jo, trembe nga vendimet. Ja kryenë, po puna është që ta kapësh fort aty. Edhe si siç kapet demi nga brirë, do ti thua tani e këtu dhe nuk do më shmangesh më mua, po do marrësh një vendim një herë mirë. Kështu që vetëm kështu mund ta kapësh një peshk. Përndryshe peshku është në botën e vet, në ujërat e veta, në romancat e veta, në thellësitë e veta dhe s'diet ku shkon. Dikush bëhet hero, dikush bëhet pseudo hero, dikush bëhet artist, dikush. Por mbi të gjitha peshqit kanë tendencën e së përkryerës, domethënë ajo e plotësimit, do më thë një gjëvë që të bëhet perfekte, nuk e kërkojnë perfekcionin si virgjëreshët që bëhen strikt metodik, po e kërkojnë në përmjet artit dhe zhvillimit organik në informën. Dhe zhvillimit shpirtë. Po janë edhe pak sa të çmendur në thonjza. Normal, po more me gjëra që nuk janë fizike, po mund të quhen dhe metafizike, mund të quhesh jo i çmendur, s'mund ta quash. Crazy, pak i rebel. I pak i ndryshëm nga të tjerët që mund ta quajnë veten e tyre normal, sepse janë logjik. Pra futen në fusha të tjera, në dimensione të tjera. Të tjera që ne të tjerë si kuptojmë njerëzit e zakonshëm. Nga planeti ujë rave ideteve. Neptuni është gjithmonë paparashikueshëm, ka shumë ngjyra, ka shumë ujëra, ka shumë figura, ka shumë pamje, dhe shumë turbulenca, do të thuash. Turbulenca, po ka pamje të ndryshme. Për shembull, Neptuni nuk e kupton dot, domethënë karakterin, sepse i ndryshon ka shumë ngjyra karakteri dhe i ndryshon papritur dhe ti nuk e përcakton dot çfarë karakteri ka ose çfarë njeriu është. Plus që ka nevojë për një mbështetje. Nganjëherë kjo mbështetje vjen nga arti, nga feja, nga shkenca, apo nganjëherë vin edhe nga substancat. Shumë peshq përdorin substanca, për shembull pije alkolike, droga, cigare për të dalë nga realiteti. Domethënë, çështja e të qenit në realitet brënda realitetit i trëm shumë peshqit. Fola shumë për peshqit, por si e kam parashikimin, do merren pak me borxhet dhe me detyrimet që u kanë të tjerëve, ose të tjerët që u kanë atyre, kështu që ta zgjidhin dhe këtë çështje, diçka u ka ngelur pezull, peng, nga e kaluara, ose ta sqarojnë më mirë me të kaluarën, që të arrin të ekuilibrohen shpirtërisht dhe ekonomikisht. Do të bëj një pyetje dhe do përgjigjesh me po ose jo. A është momenti që ata të marrin vendim tani, me qenë se më the që peshkun do ta marrësh dhe ta shtrosh për një jo, vendim? Jo, vendime jo. Akoma. Miru pafshim. Do ta marrim nga birra aty. Pra, 15. Po. Shiko, ai që është i Zotit ta kapi një peshk dhe ti thotë merr vendim, le ta marrë se peshku e pson, ai tjetri s'pson. Po është e vështirë ti kapësh peshqit që janë të rëshitur. Atë për më tepër mua më gjeni në faqen time të Facebook. Patjetër. Astrologe Meri Sheu dhe në Instagramin me të njëjtin emër. Në fakt, merun dua të mbaj edhe 5 minuta pas reklamave sepse duhet të më flasësh pak për hartën astrologjike, po pas muzikës dhe lajmeve. Edhe për Karmën, gjithashtu edhe për Merkurin në prapambi. 5 minuta. Edhe 5 minuta. Vjen tani How We Coming, amigo. Desire nga Young Zerka na gjen rikthyer me Merin. Merin, me qenë se jemi tek dëshira, kam dëshirë të di pak për hartën astrologjike, se këtu është një koncept që nuk njihet dai shumë, e thënë të drejtën. E mendojnë astrologjin vetëm sipas shenjës, që un jam i gafore, un jam i peshore dhe kaq. Por astrologjia është një nga shkencat më të larta, më të lashta. Do thotë dikush është eksakte apo jo? E kush nga shkencat ka ngelur eksakte? Edhe mjekësia vet nuk është eksakte, por deri diku shkon deri në 80% të informacionit që jep, është shumë e lashtë, ka llogaritje. Tani harta astrologjike, të lashtët kanë përcaktuar një mënyrë për hartimin e hartës astrologjike. Kur lind një njeri, hartojnë pozicionin e planetëve në qiell, në lidhje me orën e lindjes, në lidhje me pozicionin gjeografik e të gjitha këto dhe ku janë planetët në atë moment që lind njeriu. Dhe pikërisht kjo quhet harta astrologjike, ka sisteme kompjuterike që e nxjerrin momentin e hartës astrologjike, kurse ne astrologët e vërtet kishim mësuar ta bënim dhe me dorë.
Do me thënë se më përpara nuk kam pas kompjutera. Mm-hmm. Por ne i dinim librat, pozicionet e, dhe si si mund të hartohet një hartë astrologjike me dorë, që është një punë shumë e vështirë, po si gjithmonë puna me dorë është gjithmonë me dorë. Megjithatë, harta astrologjike duhet lexuar, do me thënë, dje pa ascendenten, shenjën e dytë, mm-hmm. që të përcakton, dhe mas moshës 22-23 vjeçare ti je më shumë si pas shenjës së dytë, mm-hmm. si pas ascendentes, përcakton lidhjet karmike, lidhjet veriore dhe jugore të hënës, për çfarë ke ardhur në këtë jetë, çfarë je i predispozuar të sjellësh në këtë, cili është misioni jot karmik, sepse çdo njeri nuk vjen kot, ka një zhvillim, sjell një zhvillim për veten dhe një zhvillim për të tjerët. Qoftë një njeri vetëm mund të ndikojë në jetën e planetit. Mm-hmm. Kështu që asnjëherë nuk duhet ta merrni një njeri, një krijesë si diçka të parëndësishme dhe si numër. Një njeri mund të jetë shumë. Mund të jetë pak, po mund të jetë dhe shumë. Varet nga procesi karmik ose nga ndikimi i karmës në jetën e tij. Një njeri mund të ketë bërë evolucione të mëdhenj. Kemi njerëz shumë të mëdhenj me emra shumë të mëdhenj që njohin që kanë ndryshuar historinë e botës. Leonardo da Vinci, Newton, Einstein. Pra gjithë ata kanë pasur një proces karmik. Sa mirë kanë ditur këta natyrën, domethënë kanë qenë karmikisht të mbartur me këtë energji që ata të shkojnë në këtë rrugë, ose është luftuar për breza karmik në përmjet një shpirti për të arritur një zhvillim karmik të caktuar. Mm-hmm. Kjo cilësot dhe kjo në hartën astrologjike. Plus, në hartën astrologjike është pozicioni i Hënës, i Marsit, i Merkurit, i Neptunit, i Uranit, i Plutonit. Pra ne mund të shpjegojmë gjithçka me anë të hartës astrologjike. Me ndikimet dhe ngjyrimet e planetëve. Por kjo duhet studiuar nga një astrolog. Pra nuk mund ti thjesht të ngrihesh një mëngjes dhe thua se jam astrolog, sepse po nuk dite, nuk e ke bërë këtë shkollë, nuk arrin dot ta lexosh këtë gjë. Si shohim edhe rëndom, ëh, që patjetër. Shumë kush. Po mund të dalë dikush, unë shpesh herë më kanë pyetur a do më shofësh kafen apo do më shofësh letrat. Shiko, unë nuk jam kundra mënyrës që zgjedhin njerëzit për të lehtësuar problemet e tyre personale ose ku i shikojnë. Je kundra astrologjisë? Nuk jam kundra asnjë gjëje për momentin. Ska momenti që dal kundra asnjë gjëje. Ama di të them që harta astrologjike është diçka krejt tjetër. Për parashikon të ardhmen, por me një bazë krejt tjetër. Nuk ka të bëj me këto të dy lloj metodash. Okej. Okay. Të shpjegojmë pak edhe karmën. Se ne shpesh themi që e pësojmë nga karma, por ndonjëherë është karma veriore dhe karma jugore në hartën astrologjike. Karma veriore tregon drejtimin që ti duhet të marrësh dhe drejtimin ku duhet shkosh. Karma jugore tregon drejtimin që ke kaluar ose drejtimin ndaj të cilit ti nuk duhet të shkosh. Por çfarë ndodh? Njerëzit për inerci, nga që e din më mirë karmën jugore, vazhdojnë të bëjnë gabimin, të bëjnë të njëjtat gjëra, sepse e njohin mirë karmën jugore nga kanë kaluar dhe lodhen ose nuk janë të gatshëm të futen në karmën veriore. Dhe pikërisht shumë probleme në jetë u vijnë pikërisht nga që marrin përsëri rrugën e kthimit mbrapsht. Pra ta asaj gjëje që kanë bërë një herë në jetë dhe e ka në subkonsciencë që e din mirë. Por pikërisht këtu fillojnë problemet, sepse ajo nuk është rruga e dur, duhet ta lënë më atë rrugë, është si një fëmijë që nuk e lë dot nënën e vet, qumshin e nënës, që të kaloj dhe të rritet. Pikërisht këtu bëhet lufta. Dhe ne ndjehemi shpeshe problematik në jetën tonë. Qofse unë kam ardhur për shembull, unë personalisht kam karmën veriore, kam në peshk, por e kam në shtëpinë e tretë, karmë në shtëpinë e katërt, tretë me katër, në shtëpinë e katërt, karmën veriore jugore e kam në shtëpinë e 10 në Virgjëresh. Kështu që unë nuk duhet faktikisht si merrem me karrierë, sepse e kam bërë një herë atë rrugë. Duhet të merrem me çështje më personale, më familjare. Pikërisht këtu ndoshta unë do ta kem pikën e dobët, siç thon astrologët, që di mirë të bëj ka herë, por nuk di mirë të bëj anën tjetër. Kurse shumë njerëz të tjerë mund ta kenë në diagonale të ndryshme, karmën veriore, karmën jugore, dhe aty përcaktohet, më thon, rrugën që ti duhet marrë. Pra, që ka pak shkurt, e ndërlikuar kjo dhe duhet patjetër një astrolog që ta shpjegojë. Patjetër. Thon shkurt, nëse do të studiosh mirë filli karmën tënde dhe hartën astrologjike, duhet të kuptosh mirë çfarë rrugë duhet të marrësh dhe sa më shpejt të ndahesh nga ajo rrugë që ke marrë dhe ta kuptosh kush është karma jote, atëherë fillon të zhvillohesh dhe gjërat të ecin.
të hecin ashtu siç do ti. Kështu që mos tu jam çuar keq, po ikë dhe bëj një art astrologjike se do të falenderosh. Meri, faleminderit shumë për prezencën. Faleminderit, të mbajtëm peng më shumë se ç'duhet tan 5 minuta, por kurioziteti për horoskopin me juve, po faleminderit. Kalofshi mirë. Faleminderit edhe një herë dhe punë të mbar sigurisht dhe të kujtojmë edhe një herë Meri Sheun mund ta gjejmë në faqen time të Facebookut astrologe Meri Sheun dhe në Instagram me të njëjtin emër. Faleminderit. From here for the love, Sigala featuring Ella Ayer. Live from Tirana.